Pse je këtu? Për emocionin e blerjeve. Do t'je shik apo sportiva? Për të lastuar veten. Ka një arsye për të gjithë për të qenë në QTU. 14 deri në 17 mars. Eja dhe ti në festivalin e blerjeve. Me ulje deri në 70% dhe argëtim multidimensional për fëmijë. QTU, e gjitha rreth teje.